Gazeta Britanike Daily Mail shkruan se një shumë prej 80.000 poundës është bërë shkak që të një serie e hakmarjeve, midis familjes e Nikulajt dhe Lex që kanë lënë pas disa të vrarë. Tabloiti Britanik nuk jebë detajet të tjera në lidhe me konfliktin e një survitë më parë, i cili u bërë shkak edhe për vrasjen e biznesmenit, mes ditën e ndonë të mbëdhjet prilit. Ndërka mail shkruan se tre nga katër të, të ndaluarit nga autoritetet Britanike janë lënë në burg, Edmond Hagia 37 vjeq, Stephen Hunt 29 vjeq, Thomas Mathin 35 vjeq dhe Vajza Harriet Brick akuzohen se kanë organizuar, bajtu në në dhe më pas ekzekutuar 51 vjeqari një kulaj, ndërsa në kërkim vion të mbetet vrasës i Ruben Saraiva dhe anglezi me 27 rekorde kriminale Harry Simpson. Motivi kryesori kësaj vrasje, zyrtarishtu thasë është bërë për gjakmarje, mes fisit Nikulaj dhe Lekstakaj, pas masave të paraburgimit tashmë njës beteja ligjore dhe kërkesat për ekstradimin e tyre në vendin ton për të përbalur me akuzat. Si pas ligjit, Shqipëria ka 25 dit ko që të dërgoj kërkesën në Britan Britaninë e madhe për të kryer ekstradimin, ndërsa gjukatës Britanike do t'i duhen disa muaj të vendos nëse do të pranoj apo jo. Ga në tjetër drejtsia, Britanike ka kërkuar nga Prokuroria Shqiptare prova që ka në dorë për katë shtetasit e tyre. Sa i përket palës Shqiptare, dokumentet janë në Prokurori të përgjishme dhe përbëhen gati për t'i njësur drejt britanisë. Prova kryesore palës Shqiptare janë ato filmike që të regojnë të gjitha lëvizjet autorve që nga mëritja më në aeroportin e rinasit, takimet për organizimin atentatit, momentin e vrasjes dhe deri në larkimin e tyre nga Shqiptare. Shqipëria, rëndësi të veçantë, kanë përhetuesit edhe gjurmët biologjike të ADN-së të lëna nga autorët e dyshuar.